Duke qenë se koha shumë e kufizuar, doja që sot i propozoja kryeministrit shtimin e një mase tjetër sigurie për seancën plenare. Duke falënderuar doktorët që janë tek hyrja e kuvendit, cilët po bëjnë një punë realisht shumë të mirë, doja t'i propozoja kryeministrit të shtonte tek dera edhe një mjek psikiatër. Po po, mjek psikiatër, jo psikolog. Koha e karantinimit është kohë e vështirë mendërisht dhe po të shohësh nga salla mbase ve re dikë që është disi më i zbekt, më i dobët dhe ka patur një po themi një çrregullim në pamjen e tij në fytyrë. Dhe mendon që mbase është kohë stresi, mbase është kohë ankthi, duke qenë se kjo është një periudhë realisht e ngarkuar dhe e vështirë për të gjithë. Pastaj e dëgjon. E dëgjon që propozon uljen e pagave të mjekëve, të doktorëve, të infermierëve, të policëve dhe të gjithë administratës. E dëgjon që propozon uljen e pensionëve dhe e kupton si shtot ajo nëna, ajo gjyshat e ajo videoja, ky ka ikur nga mendorja. Po zoti Beqe. Kam përshtypje që keni nevojë për kurim urgjent. Ju lutem, sepse është e frikshme që të bësh këtë propozim në këtë kohë. Të bësh të propozim në këtë kohë duhet të jesh o i çmendur o i pashpirt, ose të dyja bashkë në rastin më të mirë. Unë nuk e di nëse këtë e ka bërë në bashkëpunim me Edi Ramën për të testuar shqiptarët, përgjigjen e cilëve ka marrë shumë këto ditë. Po nëse e ka bërë nga mendja e tij, miqësisht si kolegi këshilloj të kujdeset shpejt për veten e tij. Pa që më vonë, faleminderit. Fjalla për Elisa Spiropalin, 5 minuta. Se amarën pensionet, por po të bëj një pyetje. Propozimi im që pensionisti Petrit Vasili të mos marri pension 820.000 lek, po të marri 630.000 lek, pse është i pamoralshëm? Pensionisti, tashi, do t'i gjova. Ju lutem, zoti Përmeti. A do më të gjosh? Zoti Beqaj, bëj replikën mos ju të rejtova atje. Të dëgjova. Ajde folë, unë të dëgjova. Pensionistja Kladja Gjosha, që të mos marri 900.000 lek, po të marri 670.000 lek. Pse është kriminale kjo? Ndërsa po ta lexosh, të kam thënë, të gjithë punonjësit që janë ballë luftës nuk mos preken. Merë lexo, ke kosa të duash, pastaj ato që të qojnë me plagjatura mund t'i recitosh këtu. Elisa Spiropali, 5